problemi që keni me shqiptar. A të mbërë, a sa i mirë që jere, a sa bukur e flerë. Ja, edhe në gazet, edhe në televizor, më kënaqë, edhe në Facebook të ka bërë këshu, të ka bërë follow. Mund të jetë një orientime. Të bërë të dita një mire. Papi, dimo për të kjo, kjo fizika, si më kam të uqe në fizika. Pa i kërë me gjithë fizikë, i kërë me gjithë fizikë, i kësë po të gjojë diramën. Mirë, papa mora ka të flitë vetë, e dirama e dirama. I kërë e ndëj, pise bekë. Pa të bërë fshare. Apo të shajnë kotë të kazani tyre, se ti ke bërë të tera mirëre. Vetëm, po të na jebi ato pensione në datë, mirë të bëjë, e regullo që ka datë në pensione. E të bërsh. E të kej. E të bërsh. U papi, një më pak të në gjual, ka pensione që e lezoj. Po, ikër. Ikë me gjithë ju se do të fusto një mbramsh, të bëjë sy të ciza. Lemë se përshikoj parlamentin aty. Po, mora 4, pa që që vetë mësuzës, e të jithë mësuzës. Papi, s'ma ti mëj, se përshikte e diramen. Ti i thuj mësuset, unë i theme e diramës. A të mbeja fërre. A të keqen e re, sa i mirë që je. A një mi vjetë vafë qëri. A marë sa ditë të tonë e sa i mirë që je. A për të rogë mari? I ke po nëllë. I ke po nëllë se po së të tanën ata shokë të klasës. I ke rësë së të rogë mari. Ka të shoku ju të klasës, o ti e dira. Kure? E tha, sa me tha. Uri këtu, uri këtu. Ti gjo këtu. Gomari fluturon. Po fluturon poshtë, poshtë. Jo lartë. Ti i përshme të dinamë, fluturini. Poshtë, jo lartë. Po e dhe ti fluturon vërtetër.